Në Tiranë u mbaj takimi i 10 i Komitetit Parlamentar të Stabilizim Asociimit, ku të pranishëm ishin dhe eurodeputet. Në përfundim të takimit, bashkryetari Taulan Balla e quajti një lajm të mirë arritje në një marveshje i opozit-opozit për të dalë me një listë rekomandimesh të përbashkëta, pak ditë sipas tij, përpara se reforma në drejtësi të marrë miratimin final. E vlerësoj si shumë të rëndësishëm arritjen e një marveshje për këtë rekomandime bashkë me përfaqësuesit të opozitës në këtë komitet, jo vetëm për faktin që në takimet e tjera nuk kemi pasur le të themi dakordsi për rekomandime, por edhe për momentin në cilin arrihet kjo frym në këtë rekomandime. Zëvendës kryetaria e delegacionit të PS, Eli Shlein, u ndal në tre pika të rëndësishme. Mendojmë që paralelisht me miratimin e reformës, një pjesë shumë rëndësishme duhet të shtuar dhe zbatimit të reformës në drejtësi. Një tjetër çështje që kemi diskutuar delegacionit është edhe reforma zgjedhore, ofrimi i zgjedhjeve të ndershme dhe plotësimi standardeve. Një tjetër çështje në agjendën tonë është çështja e migracionit dhe bashkëpunimit rajonal. Opozita zgjodhi Selin Blu për të komentuar takimin e sotëm, nga ku deputeti Aldo Bumçi tha se në takimin me eurodeputetët u konstatua se Shqipëria është në një udhkryq të rrezikshëm për shkak të korrupsionit galopant, krimit të organizuar dhe mungesës së shtetit të së drejtës dhe zbatimit të ligjit. Dalja nga ky udhkryq dhe përparimin procesin integrimit evropian ka vetëm një rrugë, dhe ajo është zbatimi pas një vonesë i ligjit për dekriminalizimin dhe nxjerrjen nga politika dhe funksionet publike të personave me të shkuar kriminale. Garantimin e kushteve për zgjedhje të lira dhe të ndeshme, si dhe miratimin dhe zbatimin e reformës në drejtësi që nuk mbron korrupsionin dhe krimin organizuar. Ndërkohë, News 24 ka siguruar draftin final të rekomandimeve të dala nga Komiteti Parlamentar i Stabilizim Asociimit. Në rekomandimin e parë thuhet se mbështesim Shqipërinë në çeljen e negociatave që do varen ekstremisht nga përmbushja ose jo e reformave të rëndësishme, siç është ajo në drejtësi dhe ajo zgjedhore. Një tjetër rekomandim shkon për nisjen e zbatimit të ligjit të dekriminalizimit. Mëtej thuhet se sigurimi dhe implementimi i kushteve për zgjedhje të lira dhe demokratike janë po aq të rëndësishme për të hapur negociatat. Kërkohet gjithashtu luftë e ashpër kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit në të gjithë sektorët.